kemi drejt me fol me secili. Nuk kemi asnjë vit kuqe mas kënd. Kandidati i vendosjes për kryeministër Albin Kurti tashmë ka filluar takimet me kryetarët e partive të komuniteteve jo serbe në Kosovë. Takime këto që janë duke mbajtur brenda zyrës së kryeministrit në qeverinë e Kosovës. Gjatë ditës së djeshme, Kurti është takuar me një numër të kryetarëve të partive të komuniteteve në Kosovë, ndërta Nenad Rashid dhe Emilia Rexhep, ndërsa sot Kurti është takuar me kryetarin e Partisë Liberale Egjiptiane, si edhe me kryetarin e Unionit Social-Demokratik Duda Balje. Sot na kemi pas takimin e parë dhe në fakt unë dola para kryeministrit kërkesa cilin na si bosnjak kemi. Nuk kemi marrë asnjë konfirmim edhe nuk kemi jap asnjë konfirmim, domethënë është takimin e parë. Tash për tash domethënë jemi në fazë e bisedimave kur gjë më konkrete. Na jemi domethënë pjesa e kuvendit, na kemi drejt me fol me secili, domethënë secili partia shqiptarëve e cili ka 51 domethënë vote dhe na si komunitet jemi këtu. U takuam, biseduam për një bashkëpunim të mundshëm mes nesh. Normalisht që ne si Parti Liberale Egjiptiane për shkak të kërkesave tona që janë në raport me zhvillimin e komunitetit egjiptian, që është një nevojë e domosdoshme që me investu në komunitet, ne në parim nuk kemi asnjë vit kuqe mas kënd, në këtë rast as me kryeministrin Kurti, po me askënd në Kosovë, edhe normalisht që ne i patëm kërkesat tona, edhe kërkuam që me kanë nëse hymë në qeveri, me pas mundësi që me ndiku në politikat qeveritare që me ndryshu. Domethënë me marrë përgjegjësi, e dorëzum një program partisë që na kemi pas gjatë fushatës që janë nevojat të komunitetit dhe kam bet ditëve në vejëm që me pas takime prap edhe me pas sa kemi me mujt me finalizu. Për Partinë Liberale Egjiptiane jemi të hapën edhe kemi takime me secilin edhe nuk kemi asnjë lloj barriere. Sigurisht që nuk kemi me dhonë vot vetëm pse duhet me kanë me dikon. Kemi me dhonë vot bazum në vendimin e partisë, partia ka me vendos në kërkesa. Ju e dini që jemi prej partive që kemi ditë dhe mos me votu një qeveri, sepse është bo model që partitë e komuniteteve jo shumic me shku në pako, nuk jemi partia pakos, edhe kemi ditë me dhonë qëndrimin tonë. Jemi të njëjtit, vazhdojmë të njëjtit, edhe po shpresoj që secili kryeministër që do të jenë, kam i respektu kërkesat tonë. Për ndryshe, nuk kemi vot për dikon që nuk na respekton.